Ky episod u mundësua nga Vodafone, Smile Pikal, Melia, Lajthiza, Metropolitan, Tumo. Çfarë ditësh? Në këtë episod unë kam ftuar dy mendimtar. Njëri është mik i vjetër i podcastit, vjen për herë të tretë Primosh Llaku, një zë i dashur për këtë komunitet dhe për ndjekësit e Zë më mirën podcast, por sidomos një zë që flet për te i zhurmës dhe ditë shkoj në skutat dhe në shtresat më të thella të shoqërisë. Tjetri është pedagogu, profesori Ermal Hasimja, që unë them është profesori vëzhgues i holl i realitetit shqiptar. Me të dy do të flasë për Shqipërinë e 10 ditëshit të parë të qershorit. Çfarë po na mësojnë shqiptarët e bulevardit gjatë këtyre ditëve? Primo, mirë se erdhe, është gjithmonë kënaqësi që të kem. Faleminderit. Unë besoj se ky fillim qershori me ngjarjet që kanë ndodhur dhe po ndodhin edhe me siguri që do të vazhdojnë me ndodhur, se kjo është problemi. Në jetën sociale nuk duhen me ndodhë ngjarje që aty ku plasin aty edhe mbarojnë. Janë disa ngjarje që çuditërisht unë nuk jam shumë mjekës i jetës kështu fenomenologjike të publikut, sendet që ndodhin me pankarta, me kështu, sepse edhe në të kalumen ka ndodhur shumë gjana të njëjtit lloj dhe në fundit janë mbars malet dhe kanë pjell 1000 qesharak. Por nuk di sepse, mase edhe gënjehem, unë jam i atij zanatit që ma përpara se realitetin unë shoh ëndrrën. Kështu që edhe mund të gaboj, edhe nuk më kërkon kush llogari, se e din se çfarë zanatit kam. Por për herë të parë këto ngjarje janë të lidhuna me qershit dhe janë të lidhuna dhe me Najmëfrashën në një farë mënyrë, të cilën unë e kam admiru këtë herë për titullin e vëllimit ti poetik Lulet e Verës. Dhe kjo që po ndodh dhe ato ngjyra që po shoh, unë më ambile për ta verifikuar dhe për sjellë sado pak një farë atmosfere këtu në studien tane, e kam quajt, kam marrë pjesë dhe kam rizbulu titullin e vëllimit poetik Najmëfrashit Lulet e Verës. Çfarë është Atdheu në 2026 për Primosh Llakun, duke parë edhe këto qershit dhe Lulet e Verës? Shiko, nuk ka Atdhe personal, nuk ka Atdhe individual, nuk ka Atdhe me datë. Atdheu është një fjalë shumë e madhe, gjithë përfshirëse, që përfshin hapësinën, kohën dhe njerëzit që i përkasin një kulturë, por Atdheu është edhe materia e kësaj, e këtij shpirti, e kësaj fryme. Dhe aja është edhe toka, është edhe shkamejt, edhe lumejt, edhe biosfera, edhe ambienti, edhe klima, edhe stint, edhe gjithçka që lidhen me një territor të caktuar. Pra është një koncept shumë i madh. Por kur na themi ndonjëherë që na s'kemi Atdhe, ose unë e kam thënë këtë punë, jam pa Atdhe, kam pas parasysh se nuk i kam pas njerëzit e këtij territori. Jo territorin s'ma hek kush. Kur proteston për një pyll, laguna apo plazh, po proteston për Atdheun? Atdheu në një moment caktuar me krize, dhe unë mendoj se jemi brenda krizës, prej shumë vitesh, dhe se krizës po i marrën edhe bateria, këtë njej. Edhe duhet ta njej.
Pra, sot për sot ushqehem për kësa ideje. Adheu në kohë krize bëhet më konkret, bëhet më më i dhimbshëm dhe na fillojmë me bëjmë llogari që në një kohë jo krize nuk i bëjmë ata llogari, edhe i lëm të rrjedhin pa i analizu. Unë mendoj se Adheu rritet nëpërmjet krizash dhe krizat, sa do të dhimbshme që janë edhe të mirë se ardhuna, sepse janë energjia me u ngjit një shkallë më lart. Për një kohë shumë të gjatë, edhe bashkë kemi cekur në takimet tona, në podcast, për një kohë shumë të gjatë shqiptarët janë lexuar dhe perceptuar si shoqëri e dorëzuar, jo shoqëri që reagon. Çfarë ndodhi, pse mendon që reaguam tani? Nuk është e vërtetë se kemi reaguar tashti, na reagojmë, por reagojmë në mënyrë kapilare, sepse në jetën tonë të përditshme nuk ka tavolinë kafjet, edhe kafjet këtu janë me stërbollek. Flitet pikërisht për reagime, po për reagime në kafe, në formë përshpëritjet, në formë thashet themesh, kur masa e njerëzve të pakënaqur vendos me dalë në shesh edhe me kryer një ritual të pafund, që do të thotë vazhdimisht derisa t'i plotësohen kërkesat e saj. Dhe aq më mirë kur kërkesat janë rrënjësore. Nuk është puna që na e vënë një autobus vënë 2 autobusa për në aeroport. Nuk është radikale kjo. Radikale është me rrëzua establishmentin dhe me i dhanë fund mallkimit që sjell me vete fjala tranzicion i pafund. Rrëzimi i establishmentit apo ndryshimi i ndërgjegjes shoqërore është një fitore për Primën? Shiko, ndërgjegja ndryshon në bashkëvajtje me ndryshimet e tjera. Pra po thoni që establishmenti e ndikon edhe ndërgjegjen qytetarës e shoqërisë. Në një vend ku establishmenti e eviton zgjimin e ndërgjegjes dhe pasunimin e mendor e shpirtnor të shoqënisë me qëllim mashtrimin e saj në tona pikpamjet, atëherë dal nga dal diku gjithmonë të rit, po themun, lind një ide e re e cila e ka kollaj me lind në kokën e tyne, po e ka zor me u bë pronë publike. Dhe në këtë moment ka një përplasje. Ka përplasje janë këto protesta. Ky mendim i ri, i cili është i mirë se ardhur, nëse me të vërtet jemi në një realitet faktik dhe jo të rem, se edhe këto punë na kanë gjetë ne historikisht, jemi gjetë në një realitet të rem me fjalë të bukura edhe me fanfara, pra me tamtame. Në qoftë se kështu, atëherë ndërgjegja vjen të urrit, pra përgjithherë kanë më ardhur më shumë njerëz, në qoftë se kjo situatë e ballafaqimit me establishmentin ka me vazhdu, përgjithherë kanë më ardhur më shumë njerëz, dhe vetëm në qoftë se përgjithherë kanë me unërisqu ndërgjegje të reja të cilat do t'i bashkohen këti korit madh, kësaj orkestrat madhe me synim ndryshimin e klimës politike dhe shoqërore tek na, atëherë na dalim të ajo idea që i thashun,
që njerëzit nuk zgjohen të gjithë për njëherë, por protestat, lëvizjet shoqërore, sidomos këto me një zhvillim të qetë paqësor, po me shumë vendoshmëri brenda, janë edhe shkollë. Besoni, keni shpresa se rezistenca paqësore mund të sjellë ndryshim? Unë kam disa shembuj nga historia e fundit, se na tashti jemi të monitoruar. Pra na shohin. Dhe sa më tepër ata që po organizojnë këto protesta, të sjellin njerëz që janë të prirur për t'i tejçu ngjarjet e Tiranës, këtij qershori, në tribunat e medjave të Europës, aq më tepër do ketë pyetje në kancelaritë e Europës, kush po i bën? Kush po i lviz ta njerëz? Sepse konkurenca për sundim në Ballkan ka edhe emra të pakëndshëm. Dhe ata janë të interesuar që anija dhe ena e Europës mos fusi ujë të kripun, vetëm ujë të ëmbël. Pranueshëm pra. E kuptoj. Qofse kanë përgjet me mënyrat e tyre, kanë përgjet atë që na shpresojmë dhe shohim. Unë jam e jashtëm, me thonë drejtën, unë duhet me majt për hir të moshës, më duhet me majt një rezervë për gjithçka, por jo për skepticizëm. Po sepse e ke një rezervë edhe për këtë situatë? Rezervën e kam sepse më gjeni që unë e kam pas bashkë qytetar, edhe e kam, ose e kam pas, që a i sashmo, më duket se prap shekut po tallen me ne. Dhe kemi këtë premonicion, kemi këtë paralajmërim në vesh. Prej një njeriu i cili kia i natë dhe thuja hakun, e ka pas sensin e profecisë. Por nuk është koha këtu për mendimet këqija, gjithçka gjykohet nga platforma. Platforma është plotësisht edhe e realizueshme është, po është plotësisht e drejtë. Këtu duhet largohen këta trapezistat e mëdhej, këta saltimbangat, këta sportistat e cirkut me hjellje me kështu, duhet largohen përfundimisht dhe ne duhet kemi njerëz më pak në kryet politikës, duhet kemi njerëz që të kenë qenë më pak të shqumë në profesionet tjera. A e ndjek protestën, si e quan këtë? Protest, kryengritje, revolucion, lëvizje, si të duket? Apo s'ka rëndësi emërtimi? Fjala revolucion ka ambulanca. Edhe sirena ambulanca. Fjala kryengritje ka krisma. Kjo është një kryengritje, është një ngritje kry, po jo kryengritje në kuptimin klasik dhe nominal të fjalës, është një, pra ka shumë rini. A i ndjek, i dëgjon ata? I dëgjon ata? Në Facebook, në median sociale, i dëgjon kur flasin, kur marrin mikrofonin? Po, të bëjnë, çfarë të bën përshtypje? Më bën përshtypje se ajo që e përshëndes është se ata kërkojnë ndërrimin e rrobave të vjetra dhe nuk kanë më iluzion për asnjë parti.
Pra, unë e parashof se në qofë se kjo lëvizje do të sjellë rrëzimin e qeverisë, atëherë bashkë me qeverinë do bjen si në ato lojnat e kompjuterit, do bjen edhe partit. Pra, urgjentisht partit do të reorganizohen edhe do të rikontorohen edhe do të riformatohen edhe do të ripërtërjen. Sepse këta janë disa partalla partish që nuk kanë më as konsensin e mbrëmshëm, por që mahen në kam prej autoritetit të përbindshëm të shefave. Dhe kjo ka kohë që s'ka ndodhur. Paktën një 35 vjetë. Pra janë shefat, ata që kanë në dorë partit dhe partit përdoren si dash për me thy porta, po jo si menje për me shestu dhe me ushqy ide. Nuk ka ide, ma. Në parlamentin shqiptar ka shamje, ka prozhmime, ka pështyma, ka grushta, ka gjithçka përveç se ide. Dhe ai është vendi i ideve të cilat presupozohet se do ta çojnë këtë shoqëni përpara. Politika duket e zënë nga fil me gjeneratën Z, siç i thon Primo, janë fëmijët e millennials dhe fëmijët ndoshta edhe të atyre që quhen boomer, nuk e di, po janë fëmijë cilët janë rritur nga prindër, cilët prindërit vetë nuk kanë qenë të lirë. Pra ne, edhe brezi im, jemi ushqyer pak me idenë e sakrificës, durimit, uljen e kokës edhe nënshtrimit. Dhe ndoshta kjo e ka bërë Shqipërinë që të zvaritet fati vetë. Ndërsa këta janë fëmijë që u rritën nga prindër cilët deshën t'u japin atyre të drejtën e fjalës, deshën t'u japin gjithçka që ata nuk i kishin vetë. Dhe ata janë të lirë, ata thonë atë që mendojnë, ata nuk kanë frikë. Ata kanë mendim, kanë opinion, kanë besim të vetja. Edhe me qa shofun, janë edhe të frustum keqas nga mungesa e tregut punës. Po, nuk e gjenë vetën. I cili nuk i përgjigjet fare as zelit studimor që kanë tregu ata, dhe as rezultateve që kanë marrë në shkollë, dhe as më pak andrave dhe aspiratave tyne për të kriju diçka në shtëpinë e tyne. Dje ishte një link që hasa në algoritmin e Instagramit, ishte një djalë, nuk ja di emrin, ishte vërtet brillant, kishte studiuar kimi në Gjermani. Çdo fjali e tij ishte e fortë, e fuqishme, e mençur me ide. Thoshte ne përgatisim një Shqipëri vetëm për t'i shërbyer të tjerëve. Na shkoi jeta kamarier të botës jashtë Shqipërisë dhe tani duan na bëjnë kamarier dhe në Shqipërinë tonë. Ndërkohë që ne duhet jemi një Shqipëri që prodhon, që ndërton. Kjo është një Shqipëri me vlera dhe thoshte që kam shumë pak miq në Tiranë, kam shumë pak miq në Shqipëri, sepse në Shqipëri kanë qëndruar vetëm ata që s'kan patur një mundësi për të ikur. Unë di se ne jemi një shoqëni që jemi skremu çdo 30-40 vjetë. Skremohemi si qumshti, pra. Dele aja aj kasipit, bzht mërë. I herë e kanë shtin dhe, komunizmi e futin dhe. Dhe kë pak teori konspirative, e dim që inteligencjen nacionaliste, pra kombëtariste shqiptare, e urrenin shumë Jugoslavët, emisarët Jugoslavë, dhe ata e kushtëzun nimen e tyne ndaj regjimit të ri, komunist, me dekapitimin e inteligjencës shqiptare që ishte formu gjatë kohës mbretërisë, gjatë kohës monarkisë. Dhe e banë. Dhe ne e dim. Ne e dim edhe me emra. Për shembull, kur
kur u vra Padre Anton Arapi, që e vra, Enver Hoxha i referoi ati emisarit Jugoslave, i tha, e hoqem, tha, atë të madhe, i tha, po na komet edhe një tjetër, dhe i tha emnin e Gjon Shlakut, që se kam kur gjaun, i kam pa sherrin në atë kohë, se a ju pushkatua dhe më thoshin, kjo ka gjagjajnë pushkatuam. Unë e kisha thjeshtë në burg, jo të pushkatuam, ishte gjatë. Dhe vëran edhe atë, një kohë që a i ishte një farë maset, ishte socialist. A i Gjon Shlaku që pushkatuam këta, dhe ishte i studium në Sorbonne. Pra ishte një aset kombëtar dhe ajo ajk që skërmoj komunizmi shkoj në dhe. Tashti, po skërmohet, në vitet 90, ajka që kryoj vetë, sidomos ajka teknike dhe teknologjike, se për të inxinierët, mjekët, këta. Nuk kishim fort ajka në atë kohë, nuk kryon të ajk a i vend, ishte kohë shline dhe hire, nuk ishte kohë gjalpi. Erdhi koha dhe na e mori emigracioni. Këno studia Shqipëria Re kryon të filma që mos me u arratis, mos me dalja shtetit, dhe 991 rada e Dorësit u mosh me 1 milion njerëz duken, a kupton që doshin me ik. Pra, më rëmend se sa i azhurnum ishte arti shqiptar me dëshirat e shoqërisë shqiptare. Pra, u skërëmu edhe atëherë. Na iken muzikanta, na iken instrumentista, na iken shkrimtar, na iken tornitor, morator, qas na iku. Dhe sot ne po na duhet me importu prej vendesh me ngjyrë. Dhe mas deziluzionit ose zhgënjimit të dytë mbrënda periudhës demokracisë, filloi ikja masive e të rive, bile një ikje se mu më kanë ikë studentat e mi, edhe kanë ardhë, edhe i kam pyet, si keni ikë, pse keni ikë, as na nuk kemi ditë, por na kemi ikë vetëm me ikë. Dhe nga që unë në 990 kam ikë vetëm për me ikë, pa ditë se ku po shkoj, pra kam pas një njeri, një homo sapiens, ishte reduktu në një cifel granate që hidhet edhe shkon dikun pa ditë se ku shkon, ashtu u përgjigj edhe herë. Pra kjo të regon, kjo indicje të regon për mu se ishim në kushtet e një regjimi kriptodiktatorial. Jo pseudo, po kripto, i fshehun. Pra një diktaturë të fshehun, që nuk i hapë kërkuj rrugë, përveç se atyne që premtojnë në nështrim, që premtojnë përfitim një anshëm ose dy anshëm, dhe vetëm atyne që dinë sekrete dhe shantazhojnë. Ndërkaq, në bulevardin e Tiranës, shqiptarët e bulevardit janë një ajk, po t'i shohësh atë duken është rikthyer ajka e shoqërisë shqiptare që ne mendonim që ku ishte. Lulet e verës, lulet e verës së Primoshllakut, e them më bukur. Janë familje me karroca, me fëmijë të vegjël, me gra, me gjyshe, me qen. Janë njerëz që kanë një profesion dhe kanë qëndruar këtu. Po ndërkaq po vinë dhe shumë të ri nga Europa dhe po i bashkohen protestës zërit... Edhe në Europë kanë plasë protesta analoge dhe homologe me ta. A doja dalë Shqipëria këtë herë? Shko, më varet prej dy
se sa janë të predispozuar kjo rini e bukur këta lule verët me met pa fyshkuna gjithë verë, aq duhet, a kupton? Dhe me majtën kam këtë flak, natë për natë, në një kohë kur ne banim gjiro, këtë herë po kryem edhe i punë të madhe, kombëtare, sa luftë kjo është luftë me shumë bereqet kjo, edhe me shumë pakhumje. Kjo është edhe filozofia e kësaj punë. Prandaj nga i herë kur shoh datat, kur shoh kush ka hyrë në lojë, kur shoh parullat, kur shoh përjashtimin e partive klasike që kanë nënvizu fatkeqësinë tonë më të fundit, nuk i shoh mërën aty, unë nuk kam arsye për skepticizëm. Por bota shqiptare është një botë që ka zhgënjy shumë breza, për shembull brezin e pavarësisë, zhgënjyn kërngritet e Durrësit që nuk doshin pavarësinë. Pra historia çfarë na mëson për Shqipërinë prima? Brezin e partisë e 45 e zhgënjeu kalimi nga nacional çlirimtar në diktatorial. E çmoj, a kupton, dhe shumë njerëz të cilët si përmend kërkush, në atë kohë i thanë ose dhanë gjykimin e madh kundër atij pushteti të ri, të i thonë na nuk i kemi pas fjalë të kështu. Tashti dalja për fjalët është fenomen shqiptar, se këtu ne kur themi besa është fenomen shqiptar, do të kuptojmë që dalja për fjalët është fenomen shqiptar dhe ligji tregon smundjen tonë që kemi. Primo, çfarë do doje të dëshmoje sa je gjallë me Shqipërinë, me këtë vend? Ta shije dhe të bëj zemra mal, të shoh këtë edhe. Unë kam pa shumë. Po, prandaj. Po, fatkeqësisht e njej që do jem për shumë kohë këtu. Jam e bindur, Jo, e njej këtë punë. Edhe jam e lumtur për këtë. Edhe kjo është edhe vetmi karburant i imi, s'kam karburant tjetër. Pra nuk punoj as me naftë, as me benzinë, as me hidrogen. Shekullosh. Jetoj me idenë se duhet me marru shumë projekte dhe të cilë donë shumë kohë. Por këto gjana që ndodhin janë entuziazmuese, sepse kanë një optimizëm brenda dhe kanë një mënyrë të re edhe në krahasim me protestat e më përparshme, të cilat kanë qenë të dhunshme. Ka një narrativ të mençur, të mpret, një ironi, sarkazëm, paqe. Metet për t'u pa, dhe metet për t'u zbulu, sepse çdo natë zbulon disa të re. As më tepër njerëz që e njejnë se duhet të hypin në peshore dhe ta çojnë atë shigjetën e peshave. Pra, bëhet për herë më rëndë, për herë më imponuese, për herë më vendimtare kjo ide. Unë kam idenë se mund t'jemi afër një sihariqi politik. Dhe këta të rritë e sotëm, sidomos edhe këta që rrinë këtu po, edhe ata që kanë arë për jashtë, edhe që mund t'jenë mrenda kësaj, të përfshim mrenda kësaj vorbule,
nuk e shohin pushtetin si kënaqësi. Mund të shohin pushtetin si pasion, po jo si kënaqësi që sjell. Unë them që kjo rinia e ka po ashtë kollajshme me hypë në kalë, si edhe me ikë. Sepse mu nuk ma mërmenja, se kryeministri ynë, me gjitha ato çame, me gjitha ato brigime, me gjitha ato fjalë që janë thonë në adres ti, nuk do ta kishte pas një moment kthjellësie menore me thonë unë po përpiqem për këta dhe këto po ma shpërblen kështu, dore që më në martë edhe e kishte lëshu. Fakti që nuk e lëshojnë tregon se ka diçka që nuk i lëshon. Dhe kjo ka shumë emna, kjo shihet nga shumë kande, dhe vetëm për këtë fakt unë nuk i besoj. Unë du njerëz që të vinë të merren në politikë dhe kur ti thonë, ore zotni, ti ke vjedhë, ti ke shkuar në këtej, ai të ofendohet. Që dikush të ofendohet. Dhe ofendimi i ti tjetë prova e pafajësisë ti. Këta s'ofendohen. Kjo politikë që nuk ofendohet ma nga asgjë. A më kupton? Këta nuk ofendohen. A mendon Primo se ka nevojë për një fytyrë, kjo lëvizje për një, sepse është një, nuk ka lider lëvizja. Janë njerëzit, janë shqiptarët në shesh, dhe është gjë e bukur. Po a ka një moment ku do duhet të gjejnë një figurë rreth cilës të mblidhen, atë jetë një alternativë? Në qoftë se unë e mendoj se kjo s'ka i lider, po është thjesht një telefon i prishun, a dalim sot, hajde se po dalim, kështu anë e këtej. A di gjë të ketë një lider ti? Jo, unë po hamënsoj të shtje, se du me një gju mirë për këtë punë, edhe du me gjetë indicje shprese. Pa. Në qoftë se ne mendojmë se kjo nuk ka i lider, ka është bykut. A byk që digjet edhe 5 minuta, shkon deri në re, masani kthehet një grusht hi. Unë du që kjo të ketë një lider, ose së shpeti të nxjerrë një lider, sepse kjo ka nevojë të ballafaqohet tashma seriozisht me një pushtet i cili seriozisht nuk don me ikë për iskene, për arsye të mirë kuptueshme, për arsye të zullumeve të mëdha që i kanë ndodhur këtij vend në masken e modernizimit. Këtu modernizojo e mirëqenia jonë nuk qohet. A kupton? Rrypi i pantallonave të mia ka 20 vjet që rreh në të njëjtën vërim, to gëza. E dua edhe një pyetje të fundit nga ty Primo, se është shumë e rëndësishme. E kam vënë re vazhdimisht në për komente që se ne gjithmonë këta jemi e gjejmë mënyrë për t'i gjetur, për t'i vënë bish diçkaje. Dhe lexoj lart e poshtë që thonë, po pse u kujtuan pse u bashkuan për Zvërnecin, pse nuk u ngritën më përpara për naftën, për pensionet, për gjithë mirëqenien tonë. Pse tani? Tani, unë gjithmonë mendoj që ka një shkëndi, ka një moment caktuar dhe aty pastaj parkohen ose ankorohen të gjitha pak knajtësit. Unë shpjegoj me atë që i tha atje, se kjo është një fenomen breznor, generacional. Pra, ajo që duhet në nëllë të ne kemi dështu. Ne se bënim dot, se jemi rritur me nënshtrim. Ne kemi dështu në shumë pika, edhe sa më shpesh që t'ja pohojmë vetes, dhe t'ja pohojmë tjerëve se ne kemi dështu, aq më shumë e autorizojmë brezin tjetër që po e provon tashtje dhe s'ka dështuane,
të jetë i aftë për me realizu suksesin. Ja, këta të bite e shekullit të ri. Ashtu pa. Kjo është problemi. Kjo është problem generacional. Pa. Pra, ata zona që menojnë kështu dhe shprehen kështu, ata donë që sistemi politik dhe organizimi shoqënor tek ne t'i përngjaj sa më shumë qimçakezit, që zgjatet, për nuk putet. Tash ka arë koha me pre, dhe me ardhë njerëz tjerë, sikurse dikur kemi ardhë edhe ne, se edhe ne kemi vujt gur në murin e këtij kombi, mos kujto. Edhe ata që janë në qeveri sot e kanë bën diçka, por sot kanë hyrë në klimaks. Ata nuk pjellin dot më përparim, nuk pjellin më risi. Dhe duhet të shkojnë të arkivohen. Faleminderit shumë, Primosh Llaku. Profesor Hasimi, mirë se erdhe në Zë më mirën podcast. Faleminderit për ftesën. Ra kjo revolte dhe u takuam. Ke qenë gjithmonë në fakt në listën time për të takuar dhe për të biseduar për fenomene sociale, po dhe sociopsikologjike të shoqërisë, po ky në fakt është momenti fiks, më tamam. Apo jo? Po, është një moment i cili na ka kapur gjithëve të papërgatitur. Edhe ne që mendojmë që i njohim pak gjërat ose mund t'i parashikojmë, na ka kapur të është një Shqipëri tjetër kjo që po paktën për mirë, paktën për mirë. Kjo është e rëndësishme. Okej, e mora mesazhin e parë për mirë. Të pëlqen ajo që po ndodh në Shqipëri 10 ditë të fundit? Po, më pëlqen sepse minimalisht kur shoqëria nuk është e kënaqur me diçka, kur gjërat nuk shkojnë mirë, gjëja minimale që duhet ndodhi është reagimi. Dhe ai reagimi është i mirë pastaj jo thjesht për të ndikuar mbi qeverisjen aktuale, siç është rasti i protestave, por edhe për t'i dhënë një paralajmërim pastaj çdo opozite që do të vinte në të ardhmen për të qeverisur. Dhe për masat dhe natyra e këtyre protestave, fakti që ishin kaq të paparashikuara dhe kapën gjithë shtresën politike, kapën të papërgatitur, është gjë shumë e mirë. Sepse në fakt ju tregon që nuk mund të bëjnë kalkulime aq lehtë pa një pjesë shoqërisë që deri dje duke e përgjumur dhe apatike, por që nuk është. Po, në fakt, në përshtypjen e parë dhe vlerësoj duket sikur politika nuk ka qenë e vetëdijshme që ekzistonte një brez i tillë dhe ekzistonte një shoqëri dhe një ndërgjegje e tillë qytetare që një ditë mund të ngrihej pavarësisht se cila do të ishte shkëndija. Po, ky ka qenë perceptimi. Perceptimi politikanëve se janë shumë cinik. Unë jam gjendur shpesh në përfushata kur llogariten votuesit si qenie të parapërcaktuara deterministe nga faktorë të ndryshëm. Do thjesht bëhen faktor variabla të një ekuacioni. Dhe shikoj që këtij brezi i hiqej viza në një farë mënyre 20-30 vjeçarët, sepse një janë abstenuesit më të mëdhenj. Po, nuk shkonin të votonin. Sidomos gjinia femërore, urbane, me shkollim të lartë, kjo është tamam ai identikiti i abstenuesit dhe i elektoratit fluid që ndryshon votën rrjedhimisht dhe zakonisht partitë e llogarisin këtë si ose një shtresë komplet apatike, të pandikueshme në fakt, të pakapshme nga mesazhet politike, ose nga ana tjetër pastaj prajsa ndikohet nga zgjedhjet dhe vendimet e prindërve. Pse reaguan tani kjo shoqëri, kjo gjenerat? Unë mendoj që reagimi nuk është i shpjegueshëm me një moment specifik. Mendoj që momenti specifik ishte më tepër një lloj, përmendet shpesh ajo pika që derdhi gotën, po është pak a shumë diçka e tillë. Mendoj që janë akumuluar me kalimin e viteve shumë gjëra. Kur kam qenë këto herët që kam qenë në protest, kam vënë diçka se ai instinkti im i studiuesit dhe politologut më bën që të pyes, të bëj intervista informale në rrotull. Se shoh edhe plot student mi aty. Dhe shoh që arsyet janë nga më të ndryshme dhe nuk lidhen thjesht me çështjen e flamingove, me çështjen e Zvërnecit. Do të thënë arsyet janë nga më të ndryshmet, por është një brez i cili ndoshta edhe pjesërisht për fajt vetin ka ushqyer një lloj apatie, por që për fajt vetin ose për fajt politikës dhe të shoqërisë është ndjer i pa dëgjuar.
Është frustrimi karburanti i çdo revolte, çdo proteste? Patjetër, frustrimi është karburanti më eksploziv i mundshëm. Sepse ka revolta që nisin nga qëndrime më të arsyeshme që kanë të bëjnë me refuzim ndaj një politike të caktuar, ekonomike, sociale, arsimore, çfarëdo që të jetë. Por në rastin konkret kur akumulohen shumë elementë dhe mbi të gjitha ai elementi më kryesor që është elementi i të ndjerit, i padëgjuar, i papërfillur, kjo pastaj është diçka e cila shpërthen në këtë lloj forme të papërkufizuar. Do thënë njerëzit që janë aty me shumë gjasa dhe vetë nuk e dim pse janë kaq të apasionuar, sepse nuk i kemi parë. Shikoni çfarë ndodh, hap televizorin dhe shikon dje nëpër Tiranë deri në orën 11 natës grupe të rinj, të cilët në fakt po të marrësh edhe të ulesh me ata në kafe janë të turpshëm, ndoshta edhe mezi flasin etj. Tani janë me flamuj, këndojnë kërcena, përndejnë nëpër Tiranë, i thonë tjerë hajin me ne etj. Domethënë skena që ne nuk kemi mësuar të shohim. Domethënë skena që shkojnë më tepër me atë imazhin e Greta Thunbergut, domethënë adoleshentës që një herë në javë lë mësimin dhe del për protesta, se sa me atë lloj perceptimi të rinisë që kishim ne deri në këtë moment. Po një rini apatike, një rini indiferente, që vetëm mendon të iki. Ndërkohë që ne po dëgjojmë të rinj që themi ku kanë qenë, janë këta shqiptarët, jemi këta ne? Pikërisht, në fakt është një rini që pikërisht sepse është perceptuar e tillë edhe është përfillur, nuk është marrë parasysh. Po të shikoni edhe nëpër programet e partive dhe në diskursin politik, por edhe atë shoqëror në përgjithësi, është një stres që trajtohet me slogane. Është një stres që të cilën në fakt ata që janë përfshirë brezi im edhe më lart e kanë vështirë ta kuptojnë. Unë ndoshta kam një lloj avantazhi për ta kuptuar sepse unë merrem me fëmijë nga parashkollori deri student doktorature. Do merrem me të gjithë. Por ky është një pozicion shumë specifik. Dikush që është në moshën time, për shembull, e ka të vështirë ta kuptojë këtë brez, sepse diferenca midis meje dhe supozojmë djemve të mi adoleshent është e barabartë si kohë me diferencën midis meje dhe babait tim, Timeti. Por diferenca kulturore është e pakrahasueshme. Unë jam shumë herë më afër babait tim se sa në fakt fëmijëve të mi. Domethënë, kjo është një gjë që ndodh sepse zhvillimi kulturor, transformimet kulturore kanë ardhur në mënyrë të tillë që janë intensifikuar. Këtu dua të rrim, e preka edhe me Primosh Llakun. Gjithmonë e kam parë gjeneratën Z edhe nga ata gazetarë të rinj që kam takuar tek websajti e Tirana Post apo gjatë punës time si gazetare. Mendoj që ne millennials, mosha se besoj jemi afër një moshe, edhe ata që janë. Faleminderit. Okej, faleminderit edhe ti. Po i bëjmë komplimente njëri tjetrit. Jemi një brez që në fakt vim, ja thash, e diskutuam që parte me Primon, që jemi një brez që vërtet ngjaj më shumë me prindrit tanë, sepse jemi rritur me idenë e sakrificës edhe të kokës të ulur, që duhet ulur koka edhe deri diku në shprimi ka qenë një gjë në subconscient ton, në të pavetdijshmen ton. Ndërsa këta prindër që nuk e deshën këtë jetë, pra që nuk qenë dakord me këtë shtypje, me këtë frustrim, nga prindrit e tyre, nga shoqëria, nga mësues, ju dhanë fëmijëve të tyre lirinë për të dhënë opinionin e tyre, lirinë për të patur besim te vetja, për të patur respekt për veten. Dhe po ta vësh re, ata ti thon disa gjëra aq në mënyrë shabllone, ne kishim frikë të kundërshtonim prindrit, të kundërshtonim një mësues. Autoriteti për ne vendoste. Pra ne jemi rritur me duhet, këta janë rritur me dua. E vërtet. Dhe ndoshta kjo liri ka shkuar në bulevard dhe ka frymzuar dhe pjesën tjetër, edhe prindrit. Ato shoqëri që funksionojnë mirë nën autoritetin janë shoqëri që kanë një zhvillim kulturor dhe politik të lartë. Për shembull, po të marrësh Gjermanët funksionojnë mirë edhe brezat e rinj funksionojnë me këtë autoritetin. Autoriteti ka vlerë kur është i mbështetur në vlera dhe parime pozitive. Po një autoritet pa këto lloj vlerash është problematik dhe vetëm zgjidhja pastaj është mosbindja ndaj autoritetit. Dhe ndoshta dhe unë jam nga ata persona që besoj tek vlera dhe dobia e autoritetit. Në rastin konkret në Shqipëri, duke pas parasysh problemet që ne kemi me autoritetin shtetëror, se si mbi çfarë bazash ndërtohet ky autoritet, kujt i shërben ky lloj autoriteti, i vetmi shpëtim është pikërisht kjo lloj energjie. Pra paradoksalisht, ajo që është një nga mungesat kryesore të brezit të ri, është edhe avantazhi kryesor dhe dobia kryesore e kësaj shoqërie në këtë moment. Nuk më pëlqen që e them këtë gjë si konstatim, por nga ana tjetër,
Se nuk pëlqen. Sepse unë jam instinktivisht mësues, pedagog, edukator e tjerë. Dhe këto gjëra nuk funksionojnë pa autoritet. Por nga ana tjetër, thash, autoriteti ka kuptim kur ti ke nga mbrapa vlera dhe parime, kur vlen për diçka pozitive. Kur nuk e ke, atëherë ty e vetmja gjë që mund të shpëtojë është pikërisht mosbindja në autoritet. Dhe është e vërtetë ajo që thua ti. Këta janë brez të cilit nuk e kanë thjesht me atë idenë që nisur nga parimi që unë dua dhe jo duhet. Po janë brez i cili është mësuar me idenë që duhet edhe të debatojë. Mund edhe të mos t'i pëlqejnë gjërat. Mund edhe të mos t'i pëlqejnë opsionet që jepen. Ka të drejtën e vet të mendimit. Mund mos bie dakord. Praktika që dhe dukuri që në brezin tim nuk ekzistonin. Bindja ka qenë e plot. Qose ti nuk ishe i bindur, kishe një problem ti, po jo shoqëria. Kështu që kjo në një farë mënyrë paradoksalisht është në dobi të shoqërisë në rastin konkret. Por do të jetë shumë më e dobishme për shoqërinë atëherë kur ky brez të vetëdijsohet, jo thjesht për rolin e vet që ka, rolin transformues, por kur ta mbështes këtë edhe në disa vlera dhe parime të caktuara. Këtu pastaj hyn ai elementi i politikës, jo i politikës partijake. Ma zhvillo pak këtë, se më interesant. Jo i politikës partijake. Domethënë, për ta kthyer mbrapsht arsyetimin, e dëgjojmë shpesh ne themi për shembull që në politikë ne duam breza të rinj, duhet futen të rinjt në politikë. Është komplet kundër intuitive. Ti të marrësh sot një 30 vjeçar, 25 vjeçar, 30 vjeçar, e ta bësh deputet në parlament, ose ta bësh ministër, etj., shanset që të funksionojë janë shumë afër zeros. Pse? Sepse edhe unë kur e shoh veten time 30 vjeçar, domethënë sot e kësaj ditë unë e shoh me shumë problem. Dhe unë kam pas një lloj pozicioni të caktuar 30-31 vjeçar. Dhe në politika, në qeverisë, si doni, që ta thoni, që ta shikojmë. Dhe sot kur kthehem mbrapsh, më duket vetja delirant. Si ka mundësi që unë në atë kohë 30 vjeç mendoja që unë mund të kam qenë këshilltar kryeministri, si ka mundësi që unë mendoja, më gënjente mendja që unë mund të këshilloja një kryeministër, cili do qoftë ai. Që nuk është se donte edhe shumë këshilla. Për më tepër që të këshillonte ai o ti atë. Ka qenë këshilltar i Berishës. Por kritikën e kam ndaj vetes. Si mund ta mendoja unë që në atë moshë të këshilloja dikë, jo kryeministrin, po këdo. Domethënë, ky është ai problemi. Tani kur ti e mendon këtë të riun që do futet në politikë, ne nisim nga ideja që ky i ri do vijë do sjellë ndryshim. Ne kemi parë të rinj që janë futur në politikë dhe jo vetëm që s'kan sjellë ndryshim, por na kanë zhgënjur edhe më tepër sepse i kemi pas pritshmëritë edhe më të larta ndaj tyre që janë të rinj. Prandaj, ajo që duhet të jetë e re në politikë nuk është thjesht mosha, por janë pikërisht vlerat dhe parimet. Patjetër. Vlerat dhe parimet, kjo është kryesorja. Patjetër që një brez që është rritur me vlera dhe parime të tjera, jo brezi i mbijetesës. Ata që janë sot 60 vjeçar, janë brez që kanë qenë 25 vjeç kur ra komunizmi. Por praktikisht janë njerëz që janë rrit me moralin e mbijetesës. Të bëjmë çfarë të mundemi. Bumersat, brezi djegur në një kuptim. Dhe nuk ju vend do të faj në kushtet e komunizmit. Të vuajtur. Të bëjmë çfarë, i vetmi moral ka qenë morali i mbijetesës. Dhe morali i mbijetesës ti nuk ke vlera dhe parime. E mira, e drejta, e keqja, etj. Nuk ekzistojnë. Ekziston vetëm një gjë, ti duhet mbijetosh, pikë. Dhe është brez i cili është rritur ndryshe nga ky brezi, madje ndryshe edhe nga prindrit e tyre, që janë rrit me parime të komunitetit, të fesë, e mira, e keqja, hoxha prifti tha kështu, zoti etj. Domethënë ka qenë një brez shumë i veçantë. Shpresa është që ky brez aktual, këta të rinj që dalin aty, jo thjesht të sjellin energji të re dhe këtë paparishikueshmërinë transformative, por edhe vlera të reja. Të janë njerëz të cilët eventualisht mund të mos ta durojnë përbuzjen, të mos ta durojnë vjedhjen, abuzimin, korrupsionin etj. Kjo narrative këtyre të rinjve, e gjeneratës Z, është dhuratë e millennialsve, e prindërve të tyre, apo është një dhuratë e një bote më të lirë, e internetit, e rrjeteve sociale, e shkollimit më të mirë? Mendoj që është më tepër kjo e dyta. Domethënë, përgjithsisht prindrit në Shqipëri mund të janë prirur më tepër për ta tepruar me këtë pjesën e lirisë me fëmijët e tyre dhe me mungesën e autoritetit se sa ti ke ndihmuar në këtë aspekt. Sepse prap pavarësisht gjitha këtyre gjërave unë prap besoj tek autoriteti. Po thash autoriteti mbështet në vlera dhe parime. Mendoj që ky brez është shumë më indikuar nga ajo lloj lidhje në qark të shkurtër që ka me perëndimin. Domethënë, po jap një shembull. Ne kemi nxënës në shkollë dhe në fund të marsit unë shoqërova vetë një grup të këtyre kemi një binjakëzim me një shkollë shumë të mirë në Paris, në fakt, dhe netën 10 ditë një grup nxënësish tanë nëpër shtëpiat e francezëve, francezët tek shtëpiat e nxënësve tanë etj.
dhe shëtisin, rinë në shkollë, për familje etj. Sa gjë e bukur. Familje shumë të mira. Bëhet Shkolla rregullisht. në Tiranë, Ernest Koliqi. Ernest Koliqi. E bëjmë rregullisht të gjë dhe me 2-3 shkolla të huaja ndërkombëtare. Me shkolla të mira. Dhe ç'a ndodh? Më vuri bëri përshtypje një ditë, bëm fotografin te holli i asaj shkollës në Paris, Paris 16, është lagje aristokratike atje. Bëm foton dhe ishin gjithë nxënësit, edhe mësuesit e tyre, profesorët isha thonë. Dhe kur e merr foton dhe unë i njoh nxënësit, natyrisht gjithë kush ishin nxënës shqiptar. Po dikush që e pa foton aty dhe po përpiqej të gjente se kush ishin francezët dhe kush ishin shqiptarët. Nuk dallonin. Nuk dallojnë. Ndërkohë që po të më marrësh mua, kur kam qenë 17 vjeç, dhe të më veje afër një francezi, unë ja bëja mua që isha shqiptar, ose të paktën Edhe mua pa merak. paktën ja bëja mua që nuk isha francez, kjo është e sigurt. Dhe edhe Dukemi ende biles. Dhe diçka tjetër interesante që këta, domethënë, e kishin më të kollajt komunikimin dhe kuptoheshin shumë më mirë qeshnin e bënin batuta me francezët, shokët e tyre francezë, se sa me mua që jam shqiptar, që më kanë 8 orë në ditë në shkollë etj. Pikërisht sepse botën e tyre kanë të hapur, pa kufinje, kanë në internet etj. Domethënë ky është ai dallimi i madh i brezave. Shpresa është që ky lloj brezi të mos shkëputet nga brezi im dhe brezat e tjerë thjesht me moshën edhe me preferencat e muzikës ose të memeve ose diçka tjetër, por shkëputet edhe nga pjesa e vlerave. Dhe kjo është kritikë edhe ndaj brezit tim Po, natyrisht. patjetër. Kritika në rritë, se ne vetëm të kritika e kemi mendjen, aty e kemi lidhur gomarin. Duhet ta pranojmë. Kjo protest ka patur një vëmendje të veçantë tek pankartat. Pankartat janë idet, batutat, slogane. Praktikisht janë meme të gjitha. Të gjitha janë meme, shumë fine, shumë... edhe kur kanë egzagjerime, ka gjetje në çdo moment dhe vërtet të pëlqejnë edhe gati të gjithë e shoh që duan t'i shohin dhe e kanë bërë kështu si një lloj seriali, si konkurs, festival. Po, është një lloj festivali memesh që ndodh. Por nga ana tjetër, përveç kësaj Ermal, unë dalloj një lloj disipline, se ne po flasim për disiplinën, po duken të disiplinuar, duken me mesazhe të qarta që unë i ndjek disa prej tyre edhe në Instagram, nuk duan, ftojnë njerëzit që të mos dalin nga fokusi, që të mos merren me kotësira. Për shembull, ishte një moment me flamujt izraelit që ishin të varur në Tiranë, sepse ishte java diçka. Edhe bënin thirrje që të mos i preknin flamujt. Pra, ka një mbledhja mbeturinave në fund. Po, mbledhin mbeturinat në fund. Deri më tani kanë qenë shumë solid dhe shumë disiplinuar. E vërtet, po, kjo pjesë janë edhe shumë të ndjeshëm, edhe ndaj çështjeve që ne na duken pak si luks, shumë çështja e flamingove. Prap po flas për brezin, se unë jam i ndjeshëm për shkak pasioneve të mia. Unë kam qef malin, kam qef natyrën etj. Por dhe kur shoh në njërin që hedh një cop letër kështu në rrugë, s'ka rëndësi kush është, do të shkoj nga mbrapa dhe i them se tra diçka merre. Por në parim ky brezi jon është më pak i ndjeshëm. Këta si brezi janë rritur me tjera ndjeshmëri edhe sepse një pjesë të madhe të informacionit tyre e marrin nga interneti. Kanë të njëjtat ndjeshmëri dhe këtë e shoh vetëm këtu po edhe në vende të tjera. E shoh edhe në Francë. 2 prindër francezë që më tregonin një ditë se si goca i kishte kthy mbrapsht se pritse më duket se kam harruar dritën e goca 3 vjeç. Kam harruar dritën e dhomës hapur, ndezur, domethënë, edhe goca ishin kthy tash, ngjit prap pallatit, domethënë, për të fik dritën. Domethënë këtë lloj ndjeshmërie e kanë edhe tanët. Goca ime e vogël për shembull, pardje ishte para se të lënë gjumsh, ishte shumë e mërzitur edhe më tha babi, po vërtet tha do ja prishin shtëpinë ato folet atyre flamingove tha. 4 vjeçisht, po thyse po qante. Dhe po mvite mua për të qajt. Dashim me mërzitjen e gocës time. Fillove ti duash dhe ti flamingo. Patjetër. I kam dashur më përpara, po. Patjetër. Po kur dëgjon një fëmijë që e merr kaq seriozisht diçka dhe ky fëmijë që rritet me këtë lloj ndjeshmërie do ta zhvilloj, do të identifikohet me atë gjë. Ne kemi pas tjera kërkesa, tjera të objektiva. Kurse këta jo, se nuk e kanë shqetësimin as të mbijetesës, po të shikosh edhe në shesh aty, nuk janë njerëz që vishen keq, nuk janë njerëz që janë në gjendje të rëndë ekonomike, nuk janë njerëz më të varfër Shqipërisë që kanë dalë aty. Do të thënë, vjen një stad, dhe ky është stadi që i dallon edhe shoqëritë nga pikpamja kulturore. Kur ti plotson disa nevoja bazike, fillon edhe kërkon objektiva më të larta, më të sofistikuar.
shkon tek arti, te kultura, te mjedisi. Kam bërë 25 rreshta modeste para disa ditësh për këtë frymë dhe për këtë valë dhe me që më shkova aty Ermal, profesor Asimja, ishte fiks kjo, njerëzit nuk duhet jetojnë veç për bukë edhe veç për të dukë. Njeriu është një qenie që nuk ngopet kurrë. Në momentin që ti mbush barkun me bukë, fillon edhe cakton vetes objektiva të tjera. Kur ke barkun bosh, aty ke baza e piramidës nevojave pastaj, por kur kalon atë ti cakton objektiva të tjera. Aty bëhet e rëndësishme çështja e dinjitetit. Po janë çështjet e dinjitetit që thet, uria patjetër është e para. Janë çështjet e identitetit që janë shumë të rëndësishme, gjithashtu, madje shpesh mund të zbresësh edhe më poshtë, por ato të identitetit, identifikimit që keti me grupin, me atë dheun, me vendin e tjerë. Pastaj janë çështjet e preferencave, objektivave të ngritjes pasurimit tënd mendorësh, arti, kultura, kjo ajo, këto lloj kërkesa që ti ke më vonë. Prandaj dhe ne shohim sot gjëra që na duken çuditshme në shqiptarëve, po t'jap një shembull. Isha në Stockholm para pak kohësh dhe një shoku im, Bleri Zoto, po më tregonte në spitalin ku punonte e shoqja vet, shqiptare, punonte mjeke aty. Dhe i kërkoi ndjes Blerit se po e përmend emrin kështu pa leje, po e tregoi historinë, po ishte shumë interesante. Dhe më tregon se si kishin një akuarium aty në spital, kishin ngordh shumica e peshqve, kishte mbet vetëm një tek pull. Edhe kishin ardhur inspektoriati i mbrojtjes së drejtave të kafshëve, nuk e di se çfarë. Dhe tash ose ta çoni peshkun diku tjetër ku të ketë shok e shoqe, ose do i bleni shok e shoqe që mos rri peshku vetëm, se peshku bjen depresion po të rri vetëm në akuarium. Tash ti je në Shqipëri edhe shikon këto lloj problemesh. Si quhet? Quhet protest, quhet lëvizje, kryengritje? Nuk po shkoj te revolucioni, se ndoshta revolucioni është fjalë shumë e madhe. Jo, është fjalë e madhe dhe aty më duket pothuajse e huaj si fjalë. Ata që e përdorin në një sens më të lehtë, pavarësisht se mund të ketë brenda protestës që e mendojnë edhe në sensin origjinal ose të fortë. Të një përmbysje të madhe. Përmbysje të madhe, po kjo revolucioni në kuptimin politik pastaj ka konotacion tjetër se lidhet me përmbysje kulturore, me përmbysje politike, me përmbysje sistemi, jo thjesht përmbysje të një elite. Si revolucioni francez. Pikërisht. Ky ishte ajo ideja. Dhe ka nga ata që e mendojnë aty, ka radikal të majt kryesisht që e mendojnë në atë lloj aspekti. A shqetësojnë radikalet e majt? Po, më shqetëson. Duhet i shqetësojnë shqiptarët? Në këtë moment jo, sepse nuk kanë ndonjë lloj peshe, por çdo lloj radikaliteti mua më shqetëson. I çdo lloj, qoftë politik, qoftë fetar, qoftë nuk e di se çfarë tjetër pastaj, nacionalist ose diçka e tjetër. Dhe rrim pak këtu profesor Asimja, sepse e shoh këtë dhe e kam hasur në komente, në diskutime, që askush nuk e thot dot që kjo nuk është një protest e bukur, Edhe ata që kritikojnë se edhe kritikët më të mëdhenj nuk e thon dot. Po, e vërtet. Edhe kritikët më të mëdhenj e pranojnë që kjo është një protest shumë e bukur, shumë e veçantë, është vendosur është një moment historik për ne si shoqëri, absolutisht, dhe si ndërgjegjje edhe për qytetarinë. Por kanë të gjithë një lloj, domethënë ata që nuk prononcohen dhe nuk duan të flasin apo të kenë një qëndrim publik, fshihen pas idesë se nuk e dim se ku do shkoj, nuk e dim sa rryma ka aty brenda, ka një rrezik për anarshi, për ekstremizëm. Shko, njerëzit që janë aty njeriu nuk është figurë fikse dhe stabil. Njeriu është i mirë dhe i dashur dhe pozitiv me dikë dhe mund të jetë agresiv, i keq dhe i dëmshëm për dikë tjetër. Varet se në çfarë konteksti e vendos. Ne jemi të mirë zakonisht me familjet tona, me njerëz të njohur e tjerë, por nuk jemi njësoj me të tjerët. Ndryshon ndjeshmëria, ndryshon identifikimi që keti me grupet ku je, etj. Aty ka njerëz në protestë që kanë besime filozofike dhe politike dhe fetare, komplet të ndryshme nga njëri tjetri. Dhe në fakt një nga gjërat që unë kam thënë për protestën ka qenë kjo që paradoksalisht në qoftë se protesta organizohet ose përfaqësohet, në atë moment ajo rrezikon që ta prishi gjithë atë harmoninë që aktuale që ka. Primo tha që nëse kjo lëvizje e bukur nuk do të nxjerrë një lider, do të jetë e prirur, po e them me fjalët e mia, që të mos ketë sukses. Duhet në një moment që kjo lëvizje, kjo valë ta nxjerrë një personazh, një lider, një individ. Unë nuk do isha dakord me këtë, sepse duke pas parasysh natyrën komplet heterogjene të njerëzve që janë aty,
të gjitha kategorive, llojeve, besimeve etj. Në momentin që do të ngurtësohet një figurë përfaqësuese, do dalë dikush që do flasë në emër të gjithëve, është e sigurt që do detyrohet të heqë dorë nga kjo lloj harmonie e imagjinuar dhe e supozuar, dhe do t'i detyrojë njerëzit pastaj që të mbajnë qëndrimet e tyre specifike, sociale, kulturore, politike etj. Do të thënë, nëse del dikush do fillojnë njerëzit dhe do thonë jo vetëm në Shqipëri, po kudo. Del dikush i cili për shembull mund të jetë më afër të djathtas, ata që janë të majt do mërziten, prit se protesta jonë si ishte e djathtë. Del dikush më afër të majtës, po prit se ti e kështu ashtu etj. Do të thënë, e vetmja mundësi që këtu të ketë një lloj përfaqësimi është që ai përfaqësim të jetë ose si përfaqësor dhe teknik, ose pastaj të jetë. Sa do të pyesja për këtë, se si duhet. Po pikërisht pastaj është e pamundur, si mund ta përfaqësosh, si mund të përfaqësosh ti njerëz që janë aty nga të gjitha kategoritë dhe që eventualisht në zgjedhjet e fundit kanë votuar kundër njëri tjetrit, kundër për parti që janë kundër njëra tjetrës. Si o ti përfaqësosh gjithë të lloj ndjeshmërish që janë aty. Dhe verë, për shumë herë pas here se ka sinjale të vogla që ka grupe që mërziten për plasa me njëri tjetrin. Për shumë edhe ka ata që janë organizatorët, fillestarët, tjerë dhe ka pas lëvizje, ka pas në i përjashtim, në i largim, në i padakordsi etj. Ky është, domethënë, kjo është çështja. Unë mendoj që është normale, ndodhin vazhdimisht. Patjetër që është normale, diskutohet. Nuk po i them për t'ia ul vlerat përkundrazi. Është gjëja më normale në botë. Por e vetmja mundësi që protestat ekzistojë është që ose ta ketë përfaqësimin komplet si përfaqësor, siç është tani, dhe të panjohur praktikisht. Anonim. Pothuajse se tash ne i njohim pak a shumë kush janë ata, ose pastaj në anën tjetër të fokusohet tek një pikë e vetme e përbashkët me cilën janë gjithë dakord aty. Kjo pikë pastaj është çështja e dorëheqjes së Ramës, qeverisë etj. Për momentin, në momentin që fillojnë edhe shtohen kërkesat e tjera, aty fillon pastaj distancimi, se ca janë për këtë gjë, ca janë për diçka tjetër. Ky është problemi. Prandaj unë mendoj që përfaqësimi ose dalja një përfaqësuesi ose një drejtuesi ose një grupi drejtuesish do ta prish ose do ta rrezikojë këtë lloj harmonie. Njerëzit janë aty sepse mendojnë dhe janë për arsye nga më të ndryshmet, dhe në momentin që ti detyron të pozicionohen, sepse në momentin që do vendosësh përfaqësuesi do krijojë lidhjen e përfaqësimit me ata. Në momentin që ti vendos përfaqësuesin, disa nuk do ndihen të përfaqësuar. Në momentin që ti e le të lirë që secili të përfaqësohet me frymën e përgjithshme të protestës, me faktin që këta breza të rinj, po jo vetëm të rinj, se janë më vetëm të rinj aty, nuk janë të dëgjuar, ndihen të shpërfillur në vendin e vet, ndihen emigrant në vendin e vet, ndihen të përdorur në vendin e vet nga interesat e mëdha politike dhe ekonomike, atëherë pastaj rrezikohet kjo lloj harmonie. Po nëse gjendet një figurë që ka dakordsi dhe e pëlqejnë gjithë? Të gjesh një figurë shqiptare që të ketë dakordsi nga të gjithë është sporti më i vështirë në botë. Lidhjet asnjëherë. E dinim që Flamingo do i bënin bashkë dhe do nxirrin një shoqëri tjetër. Lideri i vërtet për momentin e protestës janë Flamingot. Po e vetmja arsye pse janë Flamingot është pikërisht se Flamingot nuk flasin dot. Nëse Flamingot do të flisnin, do të kishin mesazhe politike, dhe Flamingot nuk do të ishin më drejtues të protestës. Po, njerëzit janë bashkuar se aty s'ka flamuj politik, s'ka as flamuj të BE-s, as të Amerikës, ka vetëm flamurin shqiptar dhe janë njerëz që janë bashkuar në kauze për vendin e tyre. Unë mendoj diçka që kjo protestë nuk ka domosdoshmërisht nevojë që të përkthehet në një parti politike, në një lëvizje politike etj. Mesazhin e vet e ka dhënë. E ka kryer misionin e vet, thua? Patjetër, misioni e ka kryer që çfarë vjen pas kësaj? Misioni i parë është që të gjitha partitë politike sot në Shqipëri e kanë ndjerë veten jashtë loje, partitë ekzistuese. Çdo forcë politike, çdo aktor politik e ka ndjerë veten jashtë loje. Unë jam pjesë e forumit të dialogut politik, kam shkuar ditën e parë në protestë dhe thash këta na nxorën të gjithë jashtë loje. Po. Këta tash se ajo çfarë kemi bërë në partitë politike të s'ka më asnjë lloj kuptimi ose vlerë se këta me shumë gjasa as nuk e dinë se çfarë kanë bërë partitë politike, çfarë janë duke bërë. Këtë ndjesi kam dhe unë. Po mbyllet një kapitull, Hasime? Po ikën politika vjetër, do të vi diçka e re me politikën e vjetër, kanë parasysh edhe median e vjetër, edhe emra që kanë kaq vite që duket sikur vendosin për opinionin vend. Kjo është e vështirë sepse elitat ja dalin që të riciklojnë veten. Dhe është një sociolog i famshëm, sociolog dhe ekonomist i famshëm italian Vilfredo Pareto, që thoshte historia është një varrezë aristokracish, dhe aristokraci ç'a bëjnë elitat, për ta thënë kështu.
riciklojnë veten. Domethënë kur e shohin që janë në rrezik, përpiqen të shtojnë veten me gjak të ri, të ripasurojnë veten. Dhe kështu riciklohen edhe vazhdojnë të rinë pushtet. Po ka raste kur edhe ikin komplet nga pushteti, po këto janë raste kur ndodhin ose revolucione ose kur ndodhin pushtimet huaja etj. Në përgjithësi elitat kanë prirjen që të riciklohen. Dhe çfarë ndodh? Po të shikosh edhe diskuri kryesor sot në partitë politike është duhen të rinj, do fusim të rinj. U bë kuvendi i PD-s tani? Statistika kryesore që u dha nga kuvendi ishte ka kaq të rinj në Këshillin Kombëtar, ka kaq gra dhe vajza në Këshillin Kombëtar. Domethënë edhe ata që janë atje e ndjejnë këtë lloj presioni të shoqërisë. Pavarësisht pastaj që mund mos ta besojnë fare këtë çështje dhe mund ta bëjnë thjesht për PR, por e ndjejnë këtë lloj presioni. Edhe ky brez të gjë ka dalë për të bërë, por ndryshimin e ka dhënë. E ka dhënë te fakti që presioni është ushtruar, e ka dhënë te fakti që jo vetëm qeverisja aktuale, por çdo qeverisje tjetër tani do duhet i marrë parasysh edhe këta njerëz që dalin në shesh. Deri më sot, thoshte, s'ka problem se këta do votojnë si ti thot mami babi, ose s'do dalin fare në votim se do jenë në dhërmi. Tani, çdo politikan sot në Shqipëri duhet ta bëjë llogarinë duke marrë parasysh edhe këta. Dhe kjo është arritja më e madhe. Po. Jam shumë plotësisht dakord me ty. Nuk do bëjmë orakullin me Shqipërinë, po si e shikon Shqipërinë për në 2 vitet e ardhshme, pas 2 vjetësh, pas. Kjo protest i ka bërë gjërat, i ka turbulluar ujërat, është më e pakta që mund themi. Ka futur një variabël të rinj tani kategorial, social, pra gjithë kategoritë të rëndësishme. Nga ana tjetër pastaj ne jetojmë në kora kur duket qartë që gjërat kanë shkuar drejt një pike acarimi, evoluimi etj. Por po të ishim para 10 vjetësh, ne mund thonim që edhe 10 vitet e ardhshme do vazhdoj kështu se nuk shikoje ndonjë prirje të madhe për ndryshim. Edhe po t'i pyesë njerëzit do fitojë Rama prap zgjedhjet e kështu. Tani gjërat kanë ndryshuar. Kanë ndryshuar jo në një drejtim të caktuar, por në drejtim të spanjohurës. Janë riaktivizuar ose janë rihapur të gjithë skenaret e sëmundshmes në Shqipëri. Kështu që është shumë e vështirë që ta parashikosh, e vetmja gjë që mund parashikosh këtu është që gjërat nuk do vazhdojnë të jenë kështu siç janë sot. Gjërat do ndryshojnë në një mënyrë ose një tjetër do ndryshojnë. Ka një listë gjatë me arsye, po kjo që thash është kryesorja. Shumë faleminderit profesor Asimja. Faleminderit edhe ty. Ky episod u mundësua nga Vodafone, Smile Pikal, Melia, Lajthiza, Metropolitan, Tumo.